alternativë për të ekzekutuar opozitarizmin. Pra, nëse do të ishte Lulzim Basha në opozit, do të gjente e njëjtë gjë. Kushdo që denoncon, pra ky është mesazhi që tendon të përçohet, por me keni parë nga reagimet e sotme, besoj dhe duhet falenderoj çdo zë publik për këtë rast që kanë reaguar në mënyrë të po themi unison dhe nuk kam parë një njerëz që të ketë qenë po themi në anën e regjimit, po nga që në anën time dhe të opozitës. Se keni parë... Besoj që kjo do jetë intervista e fundit bashk deri pas zgjedhjeve, se më njëherë pas zgjedhjeve ashtu si Fredi Beleri do lirohen edhe ju. Një mesazh fundit. Besoj që dhe gjatë zgjedhjeve mund të flasim që aty, se nuk do jetë kaq izolim të presë. Por unë nuk do shkoj në pushkatim, por të jap mesazh të fundit. Do jemi prapë këtu, do të mundim prapë. Saljani, falenderoj. Flasim do të shkojë të gjithë mirë atë rrugë. Falenderoj. Ishim në lidhje të drejtë për drejtë me deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saljani, i cili e ri theksoi, është dënuar me 1 vit burg, i pari politikan e 34 vite që dënohet, pse ka denoncuar një trafikant. E ri theksoi, jo kallëzuar penalisht, pse ka denoncuar një trafikant dhe pse ka bërë publike një audioprogjim autentik të një gazetari ku vllai i ministrit të brendshëm në detyrë në atë kohë Fatmir Gjafa ushtron trafikun e drogës nga Vlora. Arsyeja sepse Edi Rama dhe Fatmir Gjafa i kanë marrë këtë vendim është se do të ndalojnë, të shantazhojnë çdo zë opozitar dhe mediatik për denoncuar aferën e trafikut të drogës të familjarëve të tyre, apo se Edi Rama dhe Fatmir Gjafa duan të bëjnë të qartë kujdo se në këtë vend ligji nuk ka më vlerë, por ne gjithçka do ta mbajmë me dhunë. Këtë ne nuk mund ta ndajmë, mund të jetë njëra, mund të jenë të dyja, por gjithsesi kjo në fakt e ka përmbysur gotën. Nga ky moment Shqipëria absolutisht nuk është më e njëjtë. Po flasim për një deputet të opozitës, të dënuar me burg, vetëm pse ka marrë përsipër dhe ka guxuar të denoncojë një trafikant vlorë, trafikant droge, i cili ushtronte këtë trafik nga Vlora dhe ishte vllai i ministrit të brendshëm në detyrë. Mos harroj, në të njëjtat pozita gjendet vëllai i kryeministrit, i denoncuar nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike për trafik droge dhe i certifikuar nga shërbime gjermane, jo shqiptare. Thjesht drejtësia jon e ka arshivuar çështën në pamundësi për ta mbyllur, sepse gjithçka është e qartë. 45 vjeçari i gjatë me pak flok, me numër targe, me sistemin Teams është Olsi Rama, ditinë edhe gjithçka. Fotot janë të Olsi Ramës. E kanë kthyer nga rruga kur po shkonte në Elbasan me njoftimin e një ish drejtori policie në Sauk që kthehej mbrapa sepse e prisin gjermanët. Edhe njërin prej trafikantëve kryesor e ka përcjell vetë për Kosovë, gjithçka është provuar sipas sistemit Teams. Rama mund thotë se Olsi Rama nuk është Olsi Rama. Rama mendon se me këtë vendim sot, me arrestimin e Ervin Saljanit dhe dënimin për me 1 vit burg, mund të shantazhoj opozitar, të cilët edhe mund të shantazhoj. Por absolutisht Rama i ka gabim kur mendon se mund të shantazhoj çdo gazetar. Ky është thjesht një palaço që tregon se është në orët e fundit për aq kohë sa merr përsipër të bëjë këto veprime. Sepse një kryeminist i cili ndihet i sigurt, edhe ju të jeni të sigurt kur nuk do të bënte këto veprime. Mendojeni shumë ftohtë. Një kryeminist që nuk ndihet i rrezikuar, dhe që është akuzuar për lloj-lloj gjërash, dhe se ka pas problem, është akuzuar edhe për vete. Pse duhet të reagojë në këtë formë në qoftë se ai ndihet i sigurt? Për një arsye të vetme. Ka nxjerrë dhëmbët për të shantazhuar KD, sepse po i rreshtet toka nën këmb. Dhe po ja bëjmë të qartë publikisht. Ky është një bandit që çfarë do që të bëjë, gojën e disa gazetarëve, të shumicës sigurisht që e ka mbyllur, nuk ka për ta mbyllur. Dhe denoncimet për këtë trafikant ikonash, për trafikant, për vllajin trafikant të drogës Olsi Rama nuk kanë për të ndaluar. Ndërkohë, Fatmir Gjafa është thjesht një ish hetues i sigurimit të shtetit, një hajdut ordiner, siç plugu e nxori mbrëm bashkë me Erion Veliajin, i cili mundohet të zvarrejë të përfitojë gjithmonë nga partia në pushtet. Është një ordiner që nuk ka shumë rëndësi të merresh me të. Kryesorja është Edi Rama përdesa arrin të shkojë në këtë akt brutal, që në perceptim dhe në opinion i kthehet kundër, do thotë se i ka absolutisht orët e numëruara. Kush mendon se është i fortë, mjafton të shikoni këtë veprim për të kuptuar se ky është sot njeriu më i dobët në këtë vend. Shkojmë në publicitet dhe kthehemi në panel tjetër.